Ashtu si kundër kishte paralajmëruar opozita, zhvilloi të ënën në pasdite protestën kombëtare në zbatim të mos bindjes civile. Protesta zgjati rreth 3 orë dhe u shoqërua me disa incidente të vogla. Demokratët u mblodhën fillimisht para kryeministrisë dhe më pas kanë protestuar me mjete pirotehnike para Ministrisë së Brendshme, Bashkisë së Tiranës, Selisë së Partisë Socialiste dhe në fund të kuvendit, ku nuk u lejuan nga policia me gaz lotësjellës të afroheshin. Në këto institucione u hodhën bomba molotov dhe janë djegur koshat e mbeturinave. Këto qëndrime të ashpra kanë ardhur pas dënimit me burg dhe heqjen e mandatit të deputetit Ervin Saljani. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka ka folur për mediat pas mbylljes së protestës së mbajtur në Tiranë, e cila nisi nga kryeministria me molotov dhe gaz lotësjellës dhe u mbyll në selinë e Partisë Demokratike. Noka paralajmëroi se kjo nuk do të jetë protesta e vetme e mosbindjes civile, por do të ketë edhe të tjera. Noka tha se nuk ndalohet as me gaze, as me dhunë revolta e qytetarve. Mesazhi ishte, jepi zgjidhje kërkesës e qytetarve, jepi zgjidhje qeverisë teknike, ndryshe narkosi në pushtet nuk do të ketë paqe asnjëherë. Sot ata e kuptuan se betejë me qytetarët nuk fitohet me gazë. As me dhunë, nuk e fitojnë dot kur, qytetarët sot i dhanë një leksion. Ne do jemi këtu të vazhdojmë mos bindjen civile derisa synimet tona të arrihen, derisa kërkesat e qytetarëve të plotësohen. Narkosi duhet largohet, duhet i hapë rrugë një qeverie teknike që t'i ofrojë vendit paqe sociale dhe zgjedhje të lira. Gjatë protestës pati disa të plagosur nga radhët e protestuesve dhe punonjësve të policisë.